Sa student merrni këtë vit? Ne këtë vit marrim rreth 888 student, me gjithë shqiptarët nga Trojet. 888, 38 student, ndërkohë që kanë aplikuar 20.000? 21.000 aplikime. 21.000 aplikime, janë të rritura në raport me vitet e tjera? Në vitet e tjera nuk aplikojshë në universitetet e mjekësisë, unë nuk mund të di se si kanë qenë vitet e tjera. Sa ka qenë kërkesa? Po di që numri studentëve si person fizik janë 8.000 student që kanë aplikuar, duke qenë se kanë aplikuar më shumë se i deg, numri total i aplikimeve është 21.000. 21.000. Për 888. Se jo, duket si problemi kryesor ka qenë. Më pak se 888 vënde, sepse një pjesë janë kodha për shqiptarët nga Trojet që janë në procedurë dhe ato për... Po, Neritan Sejamini nga exit.pikal, mirë mbrëma, mirë se keni arzu, Sejamini. Arlin Qorri, pedagog, disa erë kontestus, po i quaj politikave në arsim, së të mos të ligjit arsimit lartë, mirë mbrëma, mirë se keni ardhur. Henri Cili, administratori Universitetit Europian Tiranës, që u përmëndët madje si përfitusi kryesor i kësaj reforme, mirë mbrëma, mirë se keni ardhur. Shpresoj që nuk i keni futur pak duart për ta rregulluar ligjin edhe në favor tuaj. Për kundrazi, ne këtë vit jemi të humburit e kësaj reforme dhe jo fitusit. Unë nuk di që ju dini në njërë të humbur, për mbase keni humbur. Po duash të argumentojmë, janë të pak të në tre arsye. Universitetet se radhe jo, ministria i kanë rritur kuotat me 6.000 më shumë, ka 19.000 që ishin vjet, 25.000, kuotat në universitetet shtetërore, është hequr mesatarja 6, pa ka ikur një grup studentësh nga ne dhe ndërkohë duke u hequr gjithë maturantët nën 6 janë liruar një grup vendesh të tjera në universitetin shtetëror. Pra, jo vetëm nuk ka asnjë. Por disa nga prindrit e maturantëve më thanë Henri duke mos pasur besim te faza 2 kanë shkuar të regjistrojnë universitete private që tani ata bëjnë mirë dhe që në fazën e parë se duhet të kenë fare besim në universitetet shtetërore dhe mendoj që duhet i braktisin. Duhet të kenë besim te Arlindi po. Fare. Unë besoj për shkak se duhet të kenë besim ke private, kompliment për bëjnë mirë ti braktisin. Është duhet të besojnë këtu. Jo, është në interesin tuaj që ti braktisin sigurisht. Është në interesin e xhepit tuaj që studentët është të vinë tek ju. Është në interesin tuaj që qeveria të bëjë ligje udhëzime, ju favorizon ju. Ne thamë unë të argumentova që kanë bërë udhëzime dhe ligje mund të argumentoj se si janë në favorin tuaj. Të sapo ta thash, tani më argumento. Po është mirë që prindrit dhe studentët të ndjekin një edukim cilësor, edhe pse mund të sakrifikojnë, në krahasim se të ndjekin një edukim shumë të dobët siç është. Kam tre studentë fakt, do t'ju kthehem prapë se e di që debati ju është më i gjatë se sa thjesht maturantët. Kam tre maturantë që kanë ardhur. Po, mu prezanto vetë emrin mbi emrin, shkollën ka vjen dhe çfarë ke aplikuar? Përshëndetje, jam Denis Bloshmi, vjen nga Bashkia Prenjës, shkolla Arif Kuka Karkavec. Personalisht kam hedhur shumë degë si drejtësi, gazetari, inxhinieri mekanike, elektrike. Mesatarën e shkollës të 3 vite e kam 8.5, nërsa nga KP-ja 8.07. Kam një përgjigje ndaj zotit Endre Cili, që tha që janë larguar. Këtu ka një ngërç. Mos gaboj, para 2 ditësh ka qenë zëvendës ministrja e arsimit që ka thënë se formula do të ndryshoj, do ketë 10 preferenca në raundin e parë, 5 në të dyti dhe 3 në të tretin, por sot, në ditët që po flasim, ishte vetë ministri arsimi që ka thënë do vazhdoj prapë me 10 preferenca. Duke vazhduar kështu, edhe në raundin e dytë, do ketë po prapë student mirë që do zjedhin 10 degë edhe 9 do ngelin bosh. Po ashtu dhe në tretin, kjo gjë do bëj që shumica e studentve drejtohen drejt privatit, për arsye sepse universitetet shtetërore do plotësohen kuotat dhe tjerë do ngelin jashtë, nuk ka. Ose është diçka që mund të shkojë më shumë se 3 raunde për të plotësuar të gjitha kuotat. Atëherë një sqarim je i keq informuar se nuk ka 3 raunde, ka vetëm 2 raunde. Jo, nuk ka raund 3, ka vetëm 2 raunde. Është çështje gjuhësore. Jo, jo. Ajo është çështje gjuhësore, po thënë objektivisht 3 raunde. Janë 3 raunde? Objektivisht janë 3 raunde, se janë 2 logjika. Vetëm të lutem, sepse është kaotike për publikun, sa më thjesht shpjegimin. Po. Atëherë, në raundin e parë, çdo student ka 10 preferenca që do thotë me shumë gjatë, shumë studentë, ata më të mirë të fare, bllokojnë 10.